Në burgun e Idrizovës, 106 të burgosur kanë paralemruar se do të filojnë greve në uris. Ata kanë vendosur të ndërmarin këta pasi që kanë marrë letër nga presidenti Gjorgi Ivanov, në të cilën e i shpigon se nuk do t'i falë. Ivanov në letër në shpigon se vendimin për abolime ka sjellë për të mirë në gjyqit e të maqedonisë dhe në interes të shtetit. A i ka drejtuar të burgosurit të dërgojnë lutje dhe rritë e ka i, por nga gjykata që ka sjellë dënimi. Në ndërkohë rreth 2000 të burgosur nga pothuajse të gjitha burgjit e vendit, pre kujdesin që presidenti të përgjigjet peticionit, nëse do të ullë dënimet ose do t'i falë. Të burgosurit paralemrojnë se nëse nuk do të falen, nuk do të votojnë në zjedjet.